Të flasësh për aktoren e madhe Marie Logoreci, është sa I lehtë, aq edhe e vështirë. Është e lehtë sepse ke se çfarë të flasësh për të, si një artiste e kompletuar, si një njeri përgjithsisht I kompletuar, me një sëri aktivitetesh, si një grua emancipuar që në ato vite, kur të tjerët nuk ashtu, një sportiste dhe një këngëtare njëkohësisht, por dhe një aktore e shquar e teatrit kombëtar, që një nga themelusit, një nga njerëzit që ka hedhur bazat e teatrit kombëtar. Por unë do të përqendrohem më tepër në veprimtarinë e saj në fushën time, në fushën e kinematografisë. Dhe desha të nxjerrja në pa disa karakteristika të artistes madhe Marie Logoreci. Marie Logoreci ka interpretuar që në filmin e parë shqiptar, filmin artistik shqiptar. Pra, ajo ka hedhur bazat e interpretimit të filmit shqiptar, në filmin fëmijët e saj, me rolin e Fatimes. Dhe ka vazhduar edhe në filmin e dytë, në filmin Tana, edhe në disa filmat të tjerë, të cilët në përgjithësi lotë rolin e nënës. Maria është karakterizuar që në fillim nga një interpretimi natyrshëm në kinematografi, që është një gjë veçantë, se si një aktor, aktor të teatrit përgjithsisht e kanë vështirë që të interpretojnë në kinema, në veçantin në fillimet e tyre, për arsye se janë mësuar me skenën. Nësa në kinematografi vjen për balë kameras kinematografike e cila dhe nga njëherë dhe të shketson, dhe mënyra e gjërimit të filmave të artistikë është puna që do të vazhdosh interpretimin duke u gjiruar në kohët të ndryshme, në vëndet të ndryshme dhe do të ruash me vëshmërin e interpretimit. Kjo cilësi e bëri të njohur Marie Logorecin që në filmit fëmijët e saj, në rolin e nënës, e Fatimes që ka në film, Fatimes që ka në film. Ajo është aqë që natyrshme, sa unë do të quaja si interpretusën e parë të natyrshme të filmit shqiptarë. Po kështu interpretimet e saj edhe në filmet e tjerë. Pra janë dy veçantitë e saj kryesore. E para njërësh që është themelusja e interpretimit në filmin artistik shqiptar, dhe e dyta që ka një interpretim të natyrshëm që u shkëput nga interpretimi I skenës, që është një veçanti për aktorët e kinematografisë. Ajo përgjithsisht ka interpretuar rolin e nënës, një nënë e dhimshur, një nënë e dashur, një nënë që të ushqen një respekt të jashtëzakonshëm. Është futur thellë në botën e nënës shqiptare. Ka karakteristikat e nënës në përgjithësi, po njëkohësisht ka dhe karakteristikat e veçanta që nënë shqiptare të dhëmshur dhe të thjeshtë. Ajo ka interpretuar në disa filma, një pjesë të tyre ka patur role të vogla, role të dyta, por I të interpretuara me mjeshtëri, përveç filmave që përmendat, më thënë fëmijët e saj që ka rolin kryesor, ku interpreton për krah aktorëve tanë të mëdhej Naim Farashit e Loro Kovaci, që janë një ansambël I shkëlqyer që e kanë bërë filmin të këndshëm, edhe duke shikuar sot, në një periudhë gati 50 vjet më vonë, ke kënaqësi që ta shikosh. Dhe duhet patur gjithnjë parasysh, këta që I shikojnë filmat e kaluar, I shikojnë sot, për arsye sepse duhet kenë parasysh kohën kur janë xhiruar, atmosferën kur janë xhiruar, nivelin e kulturës përgjithsisht, nivelin e teatrit të asaj kohe, nivelin e kinematografisë të kamrës asaj periode. Pra, nuk duhet gjykuar nga njerë që është një film para 50 vjetëve dhe të shpavlera. Për kontra, si ky, këto interpretime, të këtyre aktorëve tanë të mëdhej, duke përfshirë Maria Logoreci, edhe sot janë të pëlqyeshëm nga spektatori, edhe jo vetëm brenda Shqipërisë. Kam patur rast që këto filma të shikohen dhe nga spektatorët të huaj dhe janë vlerësuar. Por rolin e saj më të madh ajo vetë kuptohet e ka në filmin Toka Jon. Filmi Toka Jon, përveç një nëne të thjeshtë dhe të dhëmshur, ajo mban brenda saj një breng. Ajo mban brenda saj një dhëmbje për padrejtësitë që I kanë shkaktuar në jetë, që e kanë detyruar të ndahet nga fëmijët e saj të dashur që kur ishte e re. Dhe që kur arrin të takoj, përsëri I duhet të përballet me një seri intrigash, me një seri mashtrimesh për ta ndarë nga fëmijët e saj. Megjithatë, interpretimi I saj, dhëmshuria e nënës
e bën që fëmijët e saj të mos e harrojnë këtë nën, pavarësisht se ja kanë nxirr figurën e saj, ja kanë nxirr ata që e kanë persekutuar gjithë jetën.